Qyteti i Kuksit në pranverën e vitit 1999 ishte shëndruar në një qytet gri, si që quajtën mediat botërore, për faktin e dhëmbjes së madhe që në atë botë mbante në veta i qytet. Mirë po po atë pranverë, Kuksi ishte ndër ato qytete që kishte hyrë në agjendën për të fituar shpërblimi Nobel të paqës. Nga se kuksianët me gjendje ekonomike shumë të varfër, atë botë së pari hapën zemrat e pastaj edhe dyert e shtëpive të tyre. Por aty ishin të përqëndruar rreth 500.000 kosovar me një mal halle se cili prej tyre. Ajo pranvere vitit 1999 në vete kishte mesazhin se vëllai për vëllan është në kohë të vështirë, tha kryetari bashkisë së Kukësit Bashkim Shehu. Këtyre 10 ditëve Kuksi ka qenë gjogja në qendër të vëmendjes dhe shumë njerëz akoma nuk arrin ta kuptojnë. Megjithse unë edhe si kryetar bashkie, megjithse qytetarët e Kuksit, megjithse të gjithë pa dallim partiak kemi munduar të shpjegojmë që Kuksi është urë lidhse, Kuksi e ndjen ndryshe shqiptarit. E filloi në 1913, sepse gjithë ata që janë prej Zhuri këtu sot, gjithë ata që janë prej Tërthore, prej Murini dhe prej fshatrave që tashmë kemi një kufi, e din shumë mirë se goditja e parë që ka ngrënë kjo zonë ka qenë ndarja e pa drejtë mes Prizrenasve dhe mes Kuksianve, mes Gjakovarve, mes Tropojanve, mes Gjakovarve dhe Asianve. Pra, unë mendoj që padrejtësi më të parë që ka ngrënë edhe popullin shqiptar, po edhe qytetarët e Kuksit, ka qenë 1913, pastaj viti 1999, është një vit 2000-2001 është janë vite të vështira. Unë do të shikoja më shumë anën institucionale të trajtimit, normalisht që ka pas një vendosmëri të qytetarëve të Kuksit dhe këtë nuk do ta mohoj. Dhe unë përfitoj nga rasti sot të jem mirënjohës çdo nënë kuksiane, çdo familje kuksiane. Ju jemi mirënjohës edhe unë si kryetar bashkie që na jepni mundësinë që të jemi sot krenar për atë që ka ndodhur. Por përfitoj nga rasti të përshëndes të gjithë të ardhurit, mysafir që janë sot në Kukës, edhe t'ju them që Kuksi është, dhe më ka qenë, është dhe do t'jetë zemra e shqiptarëve. Në këtë ceremoni për kujtimi morën pjesë edhe kryetari i komunës së Prizrenit Mytaheras Kuka, i cili duke folur për këtë përvjetor, tha se sheshi Kukësit sot është plot buzëqeshje. Kjo është dita e Zotit të madhë. Jemi falenderuës për mikpritjen e vitit 1999 dhe kemi dakorduar një organizim të përbashkët ku nxënësit e Prizrenit janë këtu. Që të mos përsëritet ajo ditë, Kuksi ka ndryshime të mëdha, por ne me krye bashkiakun Bashkim Shehu do ta fillojmë një bashkëpunim të përbashkët për fondet e BE-s, tha ai. Ne faktikisht sot e përkujtojmë 19 vjetorin e Egzodit të madh i cili ka ndodhur domethënë nga Kosova në Kuks dhe mikpritjen e madhe që ka bërë popullata e Kuksit, popullatës së Kosovës. Dhe këto jemi gjithmonë falënderues ndaj edhe kuksianëve, po edhe shqiptarëve në përgjithësi për mikpritjen e tyre në vitin 1999. Kemi pas një organizim të përbashkët ku faktikisht nxënësit nga Prizreni kanë ardhur me dikurat 8 autobus, po kemi edhe nga qytetet të tjera dikurat 4 apo 5 autobus, dhe besoj, domethënë për më përkujtu këtë ditë të rëndësishme, ashtu që mos na përsëriten këto ditë edhe një herë, duhet të përkujtojmë. Kuksi ka një ndryshim të madh, domethënë në përgjithësi është një ndryshim pozitiv që ka ndodhur në Kuks, po besoj që me kryetarin, me kryebashkiakun zotin Bashkim Shehu, ne kemi identifikuar projekte të përbashkëta nga turizmi deri te aplikimet e ndryshme të cilat kanë të bëjnë me ambientin në fondet e Bashkimit Evropian. Kemi filluar punën në këtë aspekt. Kemi pas 4 takime në këto 3 muaj të fundit, kur bashkëpunimi ndërmjet Prizrenit dhe Kuksit nuk ka qenë në këtë shkallë. Dhe besoj që ashtu qësh është edhe tregu i përbashkët, familjet e përbashkëta, duhet edhe këto dy qytetet të kenë shumë projekte të përbashkëta. Dhe mendoj që edhe ky sot aktivitet sot është në atë drejtim që me tregu që Prizreni dhe Kuksi janë një. Edhe drejtori DKA Skënder Susuri tha se sot jemi këtu bashkë me nxënësit, dhe kjo është për të mirën e nxënësve të shkollave të mesme, pasi që Kuksi është një simbol i krenarisë. Po besoj që është një gjë e mirë, ardhja në Kukës, sidomos për nxënës të shkollave të mesme, klasave të 9-ta e kështu me radhë, sepse Kuksi është një simbol i shqiptarisë. Kuksi, edhe pse për nga numri banorëve ka qenë i vogël, në mirë po mikpritja që ja ka dhonë rrëth 1 milion shqiptarve, e bën Kuksin të veçantë, jo vetëm në nivele komtare, por edhe ndërkomtare.
besoj që kjo tradit du të vazhdoj viteve tjera, edhe me organizim edhe matë mirë, duke vizituar edhe vendet ku janë strehu përkosisht qytetarët tonë, vendet ku janë zhvilluar disa nga aktivitetet e ndryshme, qoftë arsimore në kohën, shkollat në përkompe, kështu me radhë. Besoj që është një simbolik shumë e mirë dhe duhet viteve tashme që dhe komuna Prizrenit jetë bashkorganizatore me bashkinë e Kuksit. Të pranishmit i ka përshëndetur edhe kryetari Mitrovicës Agim Bahtiri, i cili me këtë rast ka bërë një ftesë që së paku komuna Prizrenit dhe bashkia Kuksit të heqin pjesën e kufijeve në bashkëpunimin e arshëm. Shtu që në atë kohë është vështirë se çdo shtetë, kur të shkojnë 1 milion vetë për 3 ditë, sigurisht do të së rregulloj ke shtetin. Kurse Shqipëria e varfur në atë kohë, të pranon 1 milion vetë dhe të jetë stabile, kjo është çudia dhe madhështia e Shqipërisë asaj kohë, dhe ta e sigurisht po jesë në hapat edhe ma të tjashme në bashkimin Europian. Po këthejmë 2013-ën, është e vërtet sa të heres kemi pas forcë të ndalëm për gjysmimin e shtetit shqiptar. Po sot kush pranon? Bëj pyetje unë qeveritarëve, si të Kosovës dhe Shqipërisë, kush ta ndalë sot të bashkohemi? Kush ta ndalë sot filloj me procedurën e hekës dhe barjerave të ekonomisë? Pse nuk hekëm taksat? Që do të thotë kjo? Kush është ai që pinal? Kush është ai që pinal bashkimin ekonomik të poplët tonë? Unë e kësha kërkua nga dy kryetarë të Prizrenit dhe të Kuksit që të bashkëpunojnë, të fillojnë një bashkëpunim të mirë. Evokimet të asaj kohë ka evokuar edhe ish kryetari bashkisë të Kuksit Shefqet Broka, a i ka folur për momente se si e pritën kosovarët. Ishte familja kuksiane e cila hapi dyrët, nda u bukën, strehen, në mënyrë të vazhdueshme për rreth 2 muaj, duke pritur, ushqyer dhe strehuar mbi 130.000 qytetarë të Kosovës. Them në mënyrë të vazhdueshme në familjet kuksiane, sepse sheshet publike ishin të tjera. Pa dyshim për mua ka pas respektin më të madh për të gjithë të zgjedhurit vendorë në atë kohë. Prokuretarin e bashkisë, zoti Sula, një intelektual i shquar dhe një organizator i shquar, me kontribut të shquar në krizën e Kosovës, kryetar të komunave të Tërthorës, Shtiqnit, Bicaj, Kolçit, Shëmërisë, Surrojt, Ujmishtit, Shishtavezit, Zabodit, Topojane, këshilltar, kryetar të fshatrave, pa dyshim që vlerësimet e mia dhe mirënjohën time ka dhe ish prefekti, zoti Qemal Elezi, të cilin, pavarësisht të ndanim bindjet ndryshme politike, ne arritëm të gjenë një sinergji në veprimet tona dhe të menagjonim me sukses krizën e Kosovës, krizën humanitare të Kosovës. Vlerësim nga unë kam pasur dhe të atë kohë dhe sot, ato që quen kalorësit e informimit, gazetartë, e Kuksit, të Radio Kuksit. Të pranishmit i ka përshëndetur edhe prefekti Zenel Kuçani. Me 4 qershor të këti viti, tropoja ose mallësia e Gjakovës mbush 20 vjetorin e pritjes së më shumë se 30.000 vëllezër kosovarë. Po kështu është edhe Hasi, po kështu është edhe Kuksi, po Kuksi është epiqendra që i priti një masiv të jashtëzakonisht të madh njerëzish në mënyrën më të mirë, në mënyrën më përkushtimore, që askush është vështirë ta bëjë një gjë të tillë. Kurse ende janë të freskëta kujtimet e banorëve nga Mitrovica që atë botë ishin banorë të Kuksit dhe pjesë e Egzotit 99. Qyshtë më mirë sëtë, pa thërë kon zjerë më kon të naonë, qyshtë më mirë sëtë lirin të naonë. Unë e kom qenë 2 muaj e 13 ditë këtu, për Mitrovica. Si të pa do ka të herë dhe tash, si po kanë ndryshu mirë, mirë dhe t'jenë, mirë dhe t'jetë. Une jëmë kushtarë, nuk më kara më arë, po vijqë është me këshirë. Mirë shumë, ma mirë shbanë, unë për vjetë jëmë i shmutë, po kësi erda u shlirova.
kurse vetë banorët kuksian u shprehen se për vëllëzërit kosovar do të kenë derën e hapur gjithmonë. Po, kemi shumë përkujtime që kanë lënë mbres në ndërgjegjen tonë me fjalë, në ato ditë të zezat e 99-ës, kur makineria sirbe i deboj vëllezërit tanë kosovarë, tutje kufive duke i shpëngull në Maqedoni dhe në Shqipëri, dhe kuksi ishte streha e parë për vëllezërit e një gjakut, një gjunhe. Sot sheshi i kuksit kumbonte nga daullja, zurlet dhe valet e përbashkëta të banorve kuksian dhe kosovar që ishin aty në përkujtimin të egzotit të 19 vjetorit.